Kryetari i Bashkisë Vangjush Dako ka përuruar ditën e sotme terrenet sportive të shkollave që do të shërbejnë nxënësve por edhe komunitetit. Me një investim prej 19 milion lekësh, janë krijuar fusha sportive në 4 shkolla të Durrësit, Jan Kukuzeli, Marie Kaculini, 14 Nëndori dhe Jusuf Puka. Kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako ka zgjedhur shkollën e muzikës Jan Kukuzeli, ku është takuar me nxënës dhe mësues të kësaj shkolle, për të përuruar përfundimin e punimeve për krijimin e fushave të sportit dhe rikonstruksionin e ambienteve të jashtme në të gjitha këto shkolla të qytetit. Sipas kryebashkiaku Dako, është investuar në këto shkolla në zonën e qendrës së Durrësit, dhe kjo përzgjedhje është bërë në mënyrë që fushat të shfrytëzohen edhe nga komuniteti, dhe kjo iniciativë do të aplikohet më pas në të gjitha të tjerat. Këto terrene sportive në oraret e pasdites janë të hapura për rinin dhe të gjithë qytetarët për të kaluar kohën e lirë. Çdo vit Bashkia e Durrësit ka investuar për përmirësimin e terreneve sportive. Këtë vit ne investuam në 4 shkollat qytetit Durrësit dhe këtë që ju po shikoni është një nga investimet tona, i cili u bë për arsye dhe me një vizion të qartë që terrenet sportive mos të vlen vetëm për nxënësit e shkollave gjatë orarit të mësimit, por edhe për rinin mbas orarit të mësimit. Nëpërmjet këtij terreni sportiv, ne ato i lëmë të hapura për qytetarët dhe për të rinë, të cilët mbas dite të vinë dhe të kalojnë kohën në terrene sportive, në terrene cilësore, dhe me këtë ide dhe me këtë vizion do të vazhdojmë edhe në 4 vitet e tjera, edhe në përshkollat e tjera Durrësit, por sidomos në zonat e reja që kanë qenë jashtë bashkisë së Durrësit, në zonën e Suktit, të Ishmit, Katundit të Ri, Rashbullit dhe të Manzës. Në të gjitha këto shkolla ne do ndërtojmë terrene sportive, të cilët do të vlenë jo vetëm për nxënësit e shkollave, por edhe për të rinjt mbas orarit të mësimit. Investimi i përgjithshëm për krijimin e terreneve sportive është rreth 19 milion lekë. Ndërkohë që me një fond tjetër në bashkëpunim me Bankën Botërore, për rreth 15 milion lekë, janë krijuar ambiente sportive edhe në 5 shkolla të tjera: Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Eftali Koçi, Isu Ferra dhe Shkolla e Re në zonën e Ishkënetës.